Ke gjithçka. Jepi pjatën e Brikencës. S'ka nevojë më mje pjatë mu. E ke atje. Që vë ke Deri që do me marrë vetë, çaj shërbeni kot? Ma dhe Po, pa... harrova krejt ta marrim vetë, po. S'ka nevojë, s'ka ashtu. Deri ta marrë vetë. Ju si femna që jeni që këqyni me qitë keq një femër tjetër me kësi gjana. Moza, Ju jeni të tilla, ju jeni të tilla. Dove me u Kanë nxjerrë tallë. Mateo. Do ju Si me vjen dalë. ditë, do ju Zori, vjen dita edhe dashuri jam. juve. Jo, jo, Iku Big jo. Brother e dashur. Jo, Kush jo, ju? se Ai mënyra ka se si zgjidhur. ma tha ai dhe mënyra se si ju Qa tha, desht me desht Zdral, me bre, zdral, situatën janë dy gjana të ndryshme. Zdral, Kështu pra. që juve turp ju vi si Zdral, femra. pra, zdral. Që munoni me gjithë keq një femër tjetër me gjana tilla. Mi veza Nuk moza, ja arrini ta dot. veza komplet personalitetin. Nuk ja arrini dot Ta me mua, veza vjen shumë komplet keq. personalitetin. Brikena Jo, jo, ti nuk dhe Se i ke të gjajt. S'jam marrë në I ke jemë të gjajt. Kur Jo, gjë i ke të gjajt. Unë gjajt apo A moza? krenohesh nëse një femër tjetër qan? A krenohesh? Se ti ke dash me u Juelën, ti the Juelës ti vjen eri, Ti krenohesh. Unë të ti the Juelës ti vjen eri. Edhe s'ka Po nuk e intereson ke gojë me fol për Ja, femrat e tjera, nuk e gojë të flasësh për femrat e tjera. Ti je ajo që nuk ka gojë të flasësh, ti si ta gojë Një femër Kështu që ti je dhe mashtruese.